Prezident Seiko në një konferencë për shtyp. Dhe dhjetor, aktiviteti ekonomik vijoi të rritet në gjysmën e dytë të vitit, ndërsa efekti i normalizimit të qëndrimit të politikës monetare po shfaqet më i plot në tregjet financiare. Këto tendenca pritet të vazhdojnë edhe gjatë tremujorëve pasardhës. Në veçanti përditësimi parashikimeve rikonfirmon pritjet tona se inflacioni do të kthehet në objektiv brenda gjysmës së parë të vitit 2024. Sa më sipër Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar qëndrimin e politikës monetare. Megjithatë, Këshilli Mbikëqyrës konstaton se presionet inflacioniste vijojnë të mbeten të larta dhe se normalizimi më tejshëm i qëndrimit të politikës monetare në të ardhmen është i nevojshëm për të garantuar kthimin e inflacionit në objektiv. Në vijim do të sqarojmë më në detaje vendimin e sotëm dhe arsyet që e motivuan. Inflacioni i çmimeve të konsumit erdhi në rënje gjatë 2 muajve të fundit të vitit 2022. Pasi kulmoi në nivelin e 8.3% në muajin tetor, norma e inflacionit zbriti në 7.4% në fund të vitit. Në aspektin e shportës, rënja e inflacionit pasqyroi rënjen e çmimeve të naftës dhe disa artikujve ushqimor, të diktuara nga ecuria ngjashme këtyre çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Nga ana tjetër, norma e inflacionit të shërbimeve dhe artikujve të tjerë mbeten në nivele të larta, të krahasueshme me ato të muajve paraardhës. Në aspektin makroekonomik, rënja e inflacionit pasqyroi reduktimin e inflacionit të importuar, ndërkohë që presionet inflacioniste vazhdojnë të mbeten të larta. Ato ushqehen nga kërkesa relativisht e lartë për mallra e shërbime, nga rritja e shpejtë e punësimit, e pagave dhe kostove të prodhimit, si dhe nga pritjet ende të larta për inflacionin të agjendëve ekonomik në vend. Aktiviteti ekonomik vijoi të rritet edhe gjatë gjysmës së dytë të vitit 2022. Rritja ekonomike u përshpejtua në 4% në tremujorin e tretë, pas ngadalësimit të përkohshëm të tremujorit paraardhës. Në këndvështrimin sektorial, rritja ekonomike u mbështet nga zgjerimi i aktivitetit në sektorët e ndërtimeve dhe shërbimeve, ndërkohë që aktiviteti industrial u tkurr dhe prodhimi bujqësor mbeti pothuajse i pandryshuar. Në këndvështrimin e kërkesës, rritja ekonomike u shqye nga rritja e konsumit familjar dhe investimeve private, ndërkohë që sektori publik dhe shkëmbime tregtare me jashtë neto patën një efekt frenues në rritjen ekonomike. Rritja ekonomike është shoqëruar me rritjet e punësimit dhe të pagave. Punësimi u rrit me 4.2%, shkalla e papunësisë zbriti në minimumin e ri historik prej 10.6% dhe paga mesatare në sektorin privat u rrit me 12.3% në tremujorin e tretë. Ecuria pozitive e tregut punës krijon premisa për qëndrueshmërinë e rritjes ekonomike në të ardhmen, por sinjalizon edhe për rritje të shpejtë të kostove të prodhimit dhe presione mbi çmimet e konsumit. Tregjet financiare kanë funksionuar normalisht. Ecuria e jeldeve të letrave me vlerë të qeverisë ka shfaqur shenja korrektimi dhe normalizimi. Normat e interesit të depozitave dhe kredive bankare kanë ardhur në rritje si pasoj e normalizimit të politikës monetare në vënd dhe mbot, por niveli tyre mbetet simulues për rritje në konsumit dhe të investimeve. Përjedhojnë ndonse në gadalësim, kredia për sektorin privat ka vijuar të shfaq flukse pozitive mujore dhe rritje pozitive vjetore, duke mbuluar nevojat e bizneseve dhe familjeve për mjete financiare. Paralelisht me to, kursi i këmbimit ka shfaqur tendenca forcimi kundrejt monedhave kryesore ndërkombëtare, si pasojë të ardhurave të larta valutore dhe primeve të kontrolluara të rrezikut. Përditësimi i parashikimeve sugjeron se inflacioni do të bjerë gradualisht gjatë vitit 2023 dhe do të kthehet në objektivin ton në gjysmën e parë të vitit 2024. Paralelisht me të, ekonomia shqiptare pritet të vijojë të rritet, ndërsa tregusit kryesor të stabilitetit financiar pritet të mbeten nën kontroll.
Rënia e inflacionit do të pasqyrojë reduktimin e mëtejshëm të inflacionit në tregjet ndërkombëtare dhe pasojat kumulative të normalizimit të qëndrimit të politikës monetare. Këto pasoja shfaqen në formën e kontrollit të pritjeve të agjentëve të tregut punës për inflacionin, të mbështetjes së kursit këmbimit, si dhe të balancimit më të mirë midis kërkesës dhe ofertës agregate në vend. Rritja ekonomike e vendit pritet të mbetet në territor pozitiv, e ushqyer nga bilancet e shëndetshme të sektorit privat, nga dinamikat pozitive të tregut të punës, nga reduktimi i pasigurisë dhe nga një ambient financiar ende akomodues. Megjithatë, ritmi i rritjes ekonomike pritet të vijë në ngadalësim të lehtë gjatë vitit 2023 dhe të kthehet ritmeve historike të rritjes në afatmesëm dhe në afatgjatë. Ky trend pasqyron më së shumti dinamikat e pritura të kërkesës së huaj dhe veprimin e efekteve bazë. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mikqyrës i Bankës së Shqipërisë në mbledhjen e sotme vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë interesit në nivelin e 2.75%, gjithashtu të mbajë të pandryshuar normën interesit të kredisë një ditore në nivelin e 3.75%, të mbajë të pandryshuar normën interesit të depozitës një ditore në nivelin e 1.75%. Këshilli Mbikëqyrës rikonfirmon gjykimin e tij se presionet e larta inflacioniste mbeten rreziku kryesor për rritjen e qëndrueshme dhe afatgjatë të vendit. Gjithashtu Këshilli Mbikëqyrës thekson se bazuar në informacionin aktual, normalizimi i mëtejshëm i qëndrimit politikës monetare mbetet një masë e nevojshme për respektimin e objektivit ton të inflacionit të çmimeve. Ky normalizim bëhet edhe më i nevojshëm në praninë të një balance rreziku për inflacionin, e cila qëndron ende në kahun e sipërm. Në linjë me komunikimet e mëparshme, Këshilli Mbikëqyrës thekson se shpejtësia dhe intensiteti i këtij normalizimi të politikës monetare ka qenë dhe do të mbetet një proces i udhëhequr nga të dhënat e reja. Në çdo rast, politika monetare do të siguroj kushtet e nevojshme për respektimin e objektivit të stabilitetit të çmimeve në afatin e mesëm, duke kujdesur në të njëjtën kohë të minimizoj ndikimin e saj në frenimin e aktivitetit ekonomik. Këshilli Mbikëqyrës do të monitorojë me kujdes situatën për të vlerësuar në vazhdimësi ecurinë e presioneve inflacioniste dhe për të identifikuar në kohë masat e nevojshme për arritjen e objektivit të inflacionit. Ju falemderit, kjo ishte deklarata e politikës monetare pas mbledhjes sot me të Këshillit Mbikëqyrës. Nëse nuk ka pyetje, ju falemderit.